Objektivi sulmit me sniper nga kalaja e Shkodrës një natë më parë ka qenë Xhabir Shega. Është ky detaj i fundit që jep policia mbi sulmin drejt banesës së 50-vjeçarit në lagjen ISM, i cili është plagosur në krah. Në atë moment ai ndodhej në oborrin e shtëpisë së tij, i shoqëruar edhe nga 40-vjeçari Sabedin Lohja, i cili është plagosur rënd. Sipas policisë, ky i fundit është goditur gabimisht pasi dyshohet se shënjestra ka qenë Xhabir Shega. Plumbat kanë ardhur nga muret e brendshme të kalas në një distancë për 100 metrash në Via Ajrore. I plagosur lehtë, 50-vjeçari Shega nuk e është drejtuar spitalit, por ka marrë ndihmën mjekësore në banesë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia e këtij qyteti ende nuk ka zbuluar shkaqjet e sulmit me sniper, por bëmë dije se shtetasi Xhabir Shega, pa kohë më parë, i është plagosur edhe një i afërm. Për të bërë të mundur kapjen e atentatorëve të plagosjes, policia e Shkodrës ka ngritur postbllokje në të gjithë hyrjet e daljet e qytetit.